Sepse janë dy qasje totalisht të ndryshme, do me thënë njëra është qasje që ti mendonë që në shoqërinë e sotme ku ne jetojnë, ata nuk respektohen. Po duhet jetë edhe ndryshme, duhet të respektohen. Edhe unë mendoj që nuk respektohen. Por, kur ti pyet, a duhet respektohen dhe a duhet meret në konsiderat mendimin tyre, të tradita. Pa tjetër që duhet marrë në konsiderat. Po, që nuk duket se ka në një diskrepanci kjo pjesa e... Ska në kod të respektojnë. Se nuk i respektojnë. Shiko, nuk është vetëm qështje... Shiko, nuk mendoj që është vetëm qështje kohë. Jo. është edhe qështje mundësish, është edhe qështje kulture. Edhe mentaliteti. Sepse është gjithë kjo pjesa e prindërve që nuk është marrë shumë e fëmijët, prindrit që jetonin tranzicion, që befas ishin në një ndërmarje, në një fabrik, edhe befas e gjithën veten që nuk ekziston të më kjo punë, se fabrika u shkatrua, edhe ata duhet të bënin të pamundurën për gjetur një punë, për të mbajtur familjen me ushqim. Kështu që nuk është ai brezi i prindërve, që ne ishim suar që të ekziston të, ku njerëzit shkonin me shumë pak lek, po gjithsesi kishte një lloj stabiliteti në kuptimin që njerëzit shkonin në punë nga ora 7 deri në 3, ktheheshin orën 3 mazdite, merreshin me fëmijët, shkonin bënin vizita ke njëri tjetri dhe kishte një kulturë totalisht tjetër, shumë më të lidhur me familjen. Brezi i prindërve tani që janë më të mëdhenj se mosha ime, ishte që këtej ishin prindrit në pension, edhe pensionet e tyre dolën në formë mizerable. Këte ishte pjesa që ata ngelën pa punë dhe duhet siguronin të ardhurat për të ushqyer familjen. Dhe ndërko ishin fëmijët që u lanë pas një loj për kujdestje. Kjo për mua ka sjell një, do më thënë, ajo është ai momenti që bën atë totalisht pasaj atë jep një panoram tjetër nga pikpamje e sjelljes, që ti e kupton që ata nuk respektohen, po mendon që ata duhen respektuar. Okej, jemi një shoqëri që po plaket. Mosha mesatare 38.2%. Nuk i respektojmë, mendoj që ju duhet dëgjuar mendimi.